A ju ka kushtuar qëndrimi juaj publik miqësi personale? Po. A mendon se shoqëria shqiptare ende ka frikë nga gratë e forta? Po. A jeni keqkuptuar qëllimisht në media? Po. A do ta zbutni ndonjë deklaratë tuajën po të ktheni kohën pas? Jo. A mendoni se rrjetet sociale deformojnë debatin publik? Jo, nuk mendoj që deformojnë rrjetet sociale. Rrjetet sociale janë një mjet që ne përdorim dhe ato nuk janë as pozitive as negative. Është mënyra se si ne i përdorim mjetet që i bëjnë ato të mira apo të këqija, pozitive apo negative. Kështu që çdo gjë varet nga individi dhe jo nga mjeti. A ju lodh të jeni gjithmonë në qendër të polemikave? Po, është e lodhshme. A është feminizmi i keqinterpretuar në Shqipëri dhe Kosovë? Qëllimisht i keqinterpretuar shpeshherë, pra me vullnet të lirë i keqinterpretuar. A ju ka censuruar ndonjëherë ndonjë platformë apo media? Më shumë se sa censuruar, mendoj që kanë deformuar fjalën time dhe kanë krijuar një narrativë të re duke nxjerrë nga konteksti atë që kam thënë. A mendoni se tabutë për seksin ende dominojnë shoqërinë tonë? Po, po, patjetër. A do të hyni ndonjëherë në politikë? Jo. A keni refuzuar oferta televizive për shkak të kompromisit të vlerave? Jo, nuk më është dashur të refuzoj. Nuk kam qenë ndonjëherë në një situatë të tillë. A mendoni se fama e bën më të vështirë jetën private? Po, patjetër. Big Brother VIP Kosova a Big Brother VIP Albania? Të dyja. Miri apo Mateo? Miri apo Mateo? Mateo. Selin apo Egla? Selin. Londrim apo Eliona? Londrim. Arbana apo Ledioni? Të dy. Alba apo Limi? Asnjëri. Po të ofronin rolin si opinioniste përsëri, a do ta pranoje? Do vareshe nga kushtet. E bukur, Zhaku. Këto ishin pyetjet në hot seat. Oh, jam hot edhe unë se i mendoja pak më të vështira. Po, jo, jo, të kemi kërcy pak. Po du me shpalos një dimenzion tjetër të Zhakut pa tentu me kriju ato lajmet nëpër media të cilat janë të etur i gjithë publiku. Por fillimisht mirë se erdhe edhe njëherë në Elite Way. T'i urojmë edhe mirëseardhje shikuesve tanë, edhe faleminderit Locker Furniture për këtë studio të mrekullueshme. Zhaku, zakonisht jemi mësu me të pa tu jap opinione mbi shumë tema të ndryshme, por shumë pak publiku i Kosovës din për ty. Si ka qenë Zhaku si fëmijë? Oh, si jam tani, ata që janë pranë meje që më njohin që kur jam fëmijë, ose që në shkollë fillore, ose në gjimnaz, e din që unë kam ndryshuar shumë pak në kuptimin që këtë energjinë që unë kam edhe këtë shpirtin e rebelizmit dhe të protestës e kam pasur që në fëmijëri, pra kështu kam lindur. Nëse atëherë vendi ku unë jetoja, konteksti edhe politik edhe kulturor nuk më lejonte që unë të loboja për të drejtat e gruas, unë loboja për të drejtat e mia ose për dëshirat që unë mund të kisha që.